Miratohet vetëm me votat e këshilltarëve të majtë paketa fiskale për vitin e arshëm. Këshilltarët e djathtë kanë votuar kundër paketës së paraqitur nga Bashkia e Durrësit, pasi sipas tyre ajo nuk ishte e plotë. Në të njëjtën kohë, këshilltarët e djathtë kanë konsideruar të jashtëligjshme rritjen e taksave për biznesin prodhues me 30%. Mbledhja e Këshillit Bashkiak, e cila nisi me një minutë heshtje në nderim të ish deputetit të Partisë Demokratike Sokol Oldashi, i cili humbi jetën tragjikisht në një aksident automobilistik, u shoqërua me debate mes këshilltarëve të djathtë dhe kreut të Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. Sipas këshilltarit të djathtë Arman Teliti, administrata e bashkisë po shkel ligjin për sa i përket rritjes së taksave vendore për biznesin prodhues. Nga ana tjetër, ai nënvizoi se qeveria nuk po mban premtimet e bëra gjatë fushatës elektorale për heqjen e taksës për biznesin e vogël. Ndoshta paketa fiskale mund edhe të ishte shtyrë nëse ju kishit një informacion, sepse ne nuk ka arsye që Këshilli Bashkiak të bëjë të afër me një paketë fiskale e cila mas një muaj e pak ose një muaj pa pak do u hidh ka poshtë sepse do ndryshoj strukturën e taksave. Unë besoj që ne jemi filozofinë tonë këtu, ndërsa për kësë për falë, s'ka vëta për ta përfundoj, ndërsa për sa i përket biznesin produs, ne vazhdojmë i qëndrojmë faktet që këtë biznes, në qëmë se është trajtuar më me kujdes në paketet e tjera fiskale, nuk ka qenë e rastësishme kjo, nuk ka qenë e rastësishme, ka qenë sepse është një biznes i cili ka vërtet shumë nevojë, është një biznes që parat i xhiron në Shqipëri dhe është një biznes që jep punësim, dhe në këto kushte të vështira ti rrisësh taksat me 30% nuk është një gjë e lehtë për ata që janë në këtë biznes. Dhe mendoj që filozofia që ka pas bashkia për barazimin e bizneseve këtu nuk ka vend, sepse biznesi prodhuesit vjet ka vështirësitë e veta dhe normat e veta shumë të ulta të fitimit. Në komision ne tash diskutuam me seriozitet dhe kundërshtuam faktin që ka një rritje të taksave të biznesit të vogël në një masë prafërsisht rreth 10% për shërbimet dhe rreth 30% për biznesit të vogël që i përkasin prodhimit. Kur bizneset që i përkasin prodhimit janë bizneset që duan stimuluar më shumë nga gjithë të tjerë për faktin sepse prodhimi është dhe bizneset që punson më shumë njerëz për dhe që ka norma për të vogël të fitimit. Kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako argumentoi rritjen e taksës për biznesin prodhues me faktin se këta të fundit janë më të favorizuar nga taksat vendore, duke replikuar me Telitin. Dako tha se qeveria do të mbajë premtimin e heqjes së taksës në muajin janar. Do të kuptoni që 30% e rritjes së taksës mbi biznesin prodhues, biznes të vogël prodhues, është bërë sepse ky lloj biznesi ka pasur taksat më të ulta nga gjithë llojet e bizneseve. Me rritjen 30% ne po thuajse i barazojmë me bizneset e tjera, i bëm të barabartë. Dhe po të shikoni impaktin nuk është më shumë se 16 milion lekë të vjetra në të gjithë sistemin. Tek taksa e biznesit vogël për prodhimin. Jemi nisur dhe po ta shikoni aneksin 5, kemi patur gjithmonë prirjen për 6 vite që taksën e biznesit vogël për ndërmarrjet prodhuese ta kishim në minimum. Ndërsa këtë radhë vi me një filozofi të re, ti barazojmë të gjitha bizneset. Si ato prodhuese, ashtu edhe bizneset e tregtisë. Për arsye, sepse mendojmë që biznesi është një, si prodhuese, si tregtim, si shërbim, të gjitha duhet jenë bashkë. Sot, po hartojmë paketën, po hartojmë buxhetin, në janar, në momentin që qeveria do të na i kompensoj, sepse do heqë taksën e biznesit vogël, influenca do të jetë zero tek biznesi vogël në bashki. Do të shkojnë të pagojnë detyrimet tek zyra e tatim taksave qendrore. Pas shumë diskutimesh, paketa fiskale kaloi me 24 vota pro. Gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak, një nga pikat e miratuara ishte edhe vendosja e emrit Selanik, sheshit përballë stacionit të trenit, në kuadër të binjakëzimit mes dy qyteteve bregdetare.